Jam ulur në makinën time. Një Golf i vjetër gri, me njollën e njohur të ndryshkut në derën e pasagjerit. Por këtë herë nuk po kthehesha nga puna, po ikja. I kisha mbushur një valishe me rroba, laptopin dhe një kuti me CD që nuk e kisha prekur prej 3 vitesh. 3 vjet pa e bërë. Jo pa bërë dashuri, kjo ishte pjesa tjetër, një shkretir tjetër. Por pa e bërë këtë, pa u ndalur në një vend ku muzika mbushte hapësirën deri në grykë, pa e lëshuar veten në ritmin e diçkaje që të bënte të ndjeje se je gjallë. Isha betuar se nuk do ta bëja më, sepse e herën e fundit që e kisha bërë ishte me të, me Arbenin. Kishin kaluar 3 vjet, 2 muaj dhe një javë që kur ai doli nga dera e banesës sonë të përbashkët dhe nuk u kthye më. Jo se ishte larguar me zhurmë, ishte larguar në heshtje, si zbeja e një kënge që e doje dhe që një ditë thjesht nuk e transmetonin më në radio. Dhe unë, si një budallaqe, kisha vendosur se nëse nuk mund ta kisha atë zë, zërin e tij duke qeshur në kuzhinë të dielave, duke më thirrur nga dhoma tjetër, atëherë nuk do të kisha asnjë zë tjetër, asnjë këngë, asnjë melodi, asnjë tingull që do të mbushte zbrastinë. E kisha ndëshkuar veten me heshtje. E kisha dëbuar muzikën nga jeta ime. Dhe bashkë me të, kishin ikur edhe të gjitha gjërat e tjera. Takimet, netët e gjata me miqtë, ato darka ku dikush ndeste një këngë dhe të gjithë fillonin të kërcenin pa kujdes. Unë rria ulur, rria dhe shikoja. Si një grua që shikon botën nga pas një xhami të mjegulluar. Por sot diçka plasi. Ishte një ditë si çdo ditë tjetër, derisa shefi im, ai me mustaqet e trashë e kostumin gri, më tha: "Ena, eja këtu." Dhe më tregoi një email. "Duhet të shkosh në konferencën e muzikës në Tiranë. Kam dëgjuar se je profesioniste. Nuk më intereson nëse e do muzikën apo jo. Duhet të shkosh." Ai nuk e dinte. Askush nuk e dinte. Ishte sekreti im i turpshëm. Unë, që dikur kisha qenë një DJ e vogël në klubet e qytetit, tani nuk e kisha prekur një plak vinili për 3 vjet. I kisha dhuruar të gjitha koleksionin time një shoqeje. I kisha thënë: "Më kujtojnë shumë." Dhe ajo, e mençur, nuk ishte pyetur më. Unë nisa për në Tiranë me makinë, duke ecur ngadalë nëpër trafikun e pasditës. Retë ishin të ulta e gri, si një çati prej betoni që shtypte gjithçka. Dhe papritur, filloi shiu. Jo një shi i lehtë pranvere, por një stuhi e tërbuar. Era e përplante ujin në xhami, sikur të donte të thyente gotën. Pash një mbishkrim të madh në anë të rrugës. "Festivali i këngës, 3 ditët e fundit." Isha duke kaluar pranë palatit të kongreseve, dhe si një magnet, dora ime e djathtë u ngjit te butoni i radios. E ndjeva gishtin të dridhej. 3 vjet. 3 vjet pa e prekur. Betimi im. Ndëshkimi im. Por jashtë, stuhia po tërbohej. Përplaste makinën time të vogël sikur të ishte një lodër. Rruga përpara ishte pothuajse e padukshme. Dhe në atë çast pash diçka. Një grua, në mes të sheshit, duke kërcyer në shi. Po, një grua me një fustan të kuq, flokët e lagura ngjitur pas fytyrës, duke u rrotulluar e duke qeshur. Nuk ishte muzikë. Të paktën, jo muzikë që unë dëgjoja. Por ajo kërcente sikur të ishte në skenën më të madhe të botës. Sikur shiu të ishte duartrokitja e një publiku të tërbuar. Diçka u drodh brenda meje. Një kujtim. Një natë vere, 3 vjet më parë, kur Arbeni më kishte marrë për dore në një shesh tjetër dhe kishim kërcyer në nyje. Ai më kishte thënë: "Ena, ti je muzika, mos e lër kurrë të hesht." Dhe unë e kisha lënë, për 3 vjet. Tani stuhia po tërbohej jashtë, por brenda meje filloi të tërbohej diçka tjetër. Një rebelim, një zemërim. Jo ndaj Arbenit, por ndaj vetes sime. Sa kohë do të ndëshkoja veten për diçka që nuk ishte faji im? Sa kohë do të kisha të drejtë të qaja mbi një dashuri që ishte larguar, duke vrarë çdo gjë tjetër që më bënte mua mua? Fryma ime u bë e shpejtë. Dora ime u mbyll rreth butonit. Mos e bëj, më tha një zë i vogël brenda. Do të të kujtoj. Do të të lëndoj. Po! Bërtita me vete, ndërsa shiu përplaste makinën sikur të donte ta shkatërronte. Po, do të më lëndojë, por unë jam lodhur duke qenë e ngurtë, jam lodhur duke qenë e vdekur. Dhe e shtypa. Vala e parë e zërit më goditi si një grusht në stomak. Ishte një këngë rock, e vjetër, e ashpër, me një kitarë që ulërinte si një bishë e lënduar. Dhe unë, pa e menduar, fillova të qaja. Jo lot të qetë, por lot të egër, si shiu që përplaste xhamat. Dhe pastaj, diçka tjetër. Fillova të qesh. Një e qeshur e çmendur, histerike, që dilte nga thellësia e shpirtit tim. Ishte kënga që kishim kërcyer natën e parë që u takuam. Dhe këtë herë nuk po kërceja me të. Po kërceja për veten time. E hapa derën e makinës në mes të stuhisë. Shiu më përplasi fytyrën si mijëra gjilpra të vogla. Nuk më interesonte. Nisa të kërcej në mes të rrugës, me muzikën që dilte nga makina, me zërin që mbushte gjithë sheshin. Këmba ime e majtë rrëshqiti në një gropë uji dhe unë rashë, por vazhdova të qesh. U ngrita përsëri, e lagur nga koka te këmbët, dhe vazhdova. 3 vjet. 3 vjet pa e bërë. 3 vjet pa u lëshuar. Dhe tani, në mes të një stuhie, para një pallati koncertesh, me një fustan të lagur e flokë të ngjitur, po kërceja si e tërbuar. Kalimtarët më shikonin nga makinat e tyre, duke hapur gojën. Disa filluan të qeshin, të tjerë të filmojnë. Nuk më interesonte. Për herë të parë pas 3 vitesh, ndjeja diçka tjetër përveç zbrazëtisë. Ndjeja gjakun që më rrihte nëpër trup sikur të ishte zjarr. Ndjeja zemrën që më rrihte aq fort sa mendova se do të më shpërthente kraharorin. Muzika vazhdoi. Kënga ndryshoi, u bë më e butë, por unë vazhdova. Nuk isha më duke kërcyer për Arbenin. Nuk isha duke kërcyer për të harruar. Isha duke kërcyer për të kujtuar se kush isha para tij. Para dashurisë. Para plagës. Stuhia filloi të qetësohej. Shiu u bë më i lehtë, si një spërkatje e fundit. Retë u hapën paksa dhe një rreze dielli, e dobët por aty, preku sheshin. U ndala. Isha e raskapitur. Këmbët më dridheshin, por buzëqeshja në fytyrën time nuk ishte e lodhur. Ishte e lirë. U ktheva te makina, u ula në sediljen e lagur dhe mbylla derën. Muzika ende vazhdonte. Radioja tani po transmetonte një këngë të re, një këngë që nuk e kisha dëgjuar kurrë. Dhe unë, me duar të dridhura, e rrita volumin derisa xhamat të dridheshin. Përshëndetje botë, i thashë vetes në pasqyrë. Unë jam Ena dhe jam kthyer. E ndez motorin dhe vazhdova rrugën, por këtë herë në heshtje. Jo heshtja e zbrazët e 3 vjetëve. Heshtja e kënaqur e një gruaje që sapo kishte rigjetur zërin e saj dhe që e dinte me gjithë zemër se nuk do ta humbiste më kurrë. Sepse ndonjëherë duhet të kalosh 3 vjet në shi për të mësuar se si të kërcesh në stuhi.